kërkojnë shumicë të theksuar votash. Por, si do të vijojë aktiviteti qofti Partisë Lirisë, gjithashtu dhe i kreut të saj, zotit Ilir Meta, dhe raporti mes grupit, gjithashtu dhe kreut të saj. Do të kemi komunikim tani me nënkryetarin e kësaj forse politike, zotin Petrit Vasili. Zotit Vasili, përshëndetje. Përshëndetje juve. E nisim fillimisht me aktivitetin parlamentar i cili është normalizuar. Si ju duket pas kaq shumë kohësh, më shumë se 4 muajsh tensione, kaos, ku edhe ju jeni përfshirë her pas here. Si është ky parlament normal? Është vendosur besoj një lloj ekuilibri shumë i brisht, absolutisht në kushte që të një parlament që vazhdon të jetë një parlament anormal, sepse ju nuk besoj keni harruar që ne jemi një parlament ku votohet në mënyrë të turpshme me 68 vota nga 71. Ju keni parë që hapet seanca plenare me 68 deputet, gjë e pandodhur e pa imagjinueshme, pra. Dhe me gjithë ka një javë të tëra, ligjit e miratuar prej në këtë mënyrë të paligjshme, antikushtetuese, nuk janë shfujizuar, nuk janë anulluar, pra paligjshmëria mbretëron. Por pra thash, është vendosur një lloj ekuilibri i brisht, shumë i brisht, sepse çdo ditë, çdo moment është në provë për të vërtetuar se sa do ketë vullnet nga Partia Socialiste, e cila e ka rrëmbyer prej të kishit parlament, për të ecur drejt një normaliteti të vërtet, normalitet që rregullohet me ligje, me ligjin, me rregullorin e kuvendit dhe me kushtetutën. Pasi edhe komisionet e ngritura hetimore sërish janë në provë, pasi tendenca edhe taktika e zvarritjes, e pengimit, e humbjes kohës për t'i bërë sa më të vështirë punën e tyre në mënyrë veçantë të opozitës, që cila është iniciatore në këto komisione. Pa. Pra kjo zvarritje nga ana e majorancës është fare e qartë. Kështu që sigurisht është një betejë e përditshme e krijimi një lloj normaliteti në një parlament kapur nga rindja. Reflektimi kësaj brishtie është parë edhe në komisionin hetimor për aferat në shëndetësi, për koncesionet e sterilizimit dhe check-upin, ku dhe ju jeni antar. Çfarë pritshmërisht keni nga ky komision, zoti Vasili? Ne do bëjmë gjithçka, pavarësisht pengesave artificiale që nuk kanë munguar të shfaqen që në hapjet komisionit. Ju keni dëgjuar që u kishte shqetësim të madh për pasur vendim për vendimin e ngritjes së komisionit kur ka i vendimi ishte marrë me unanimitet plot me 96 vota, pra njëkohësisht vonesa në përcaktimin e ekspertëve nga ana e Partisë Socialiste, sikur nuk e dinte që duhet vendosin ekspertët, e në vend që ne të mblidheshim këtë javë sërish duke proceduar më tej, u krijuan me pengesa të tjera, pra tendenca e lindjes është pikërisht për ta penguar, ndërsa patjetër që ne me shumë këmbgulje, patjetër me durim edhe me patjetër edhe me vendosmëri, pse jo? Ne do të shkojmë deri në fund të vërtetave. Ka të vërteta cilat duhet dalin shesh dhe ne duhet i ndajmë me publikun edhe me ju si media. Keni shpresë te grupi dialogu që është ngritur në Komisionin e Ligjeve ku antare është dhe zonja Risa Xhixho nga grupi juaj? Nuk çështje shpresë, është provë në vendimarrje që do të ndodhi. Problemet themelore të zgjedhjeve janë aty. Vim nga dy pas zgjedhjeve të kompromentuara më rënd s'ka ku të vejë në historinë e Shqipërisë. Kemi dy raportet më negative të pluralizmit për zgjedhjet e 2021 dhe 2023. Pra, qeveria ka me politikën e së mafisë rrëmbimit të shitjeve të zgjedhjeve ka dështuar totalisht. Sigurisht do të kthehemi dhe duhet vendosim në vend pa barazi të mëdha. Ju e kuptoni dhe nuk dua të bëj komente të gjata në një shtet, në një vend ku nuk garantohet barazia e votës. Pra, ju si votues dhe unë jemi të barabartë, atëherë nuk kemi barazgjë, sepse faktet çfarë tregojnë? Tregojnë që Partia e Lirisë mori rreth 110.000 vota, 107.000 ca se sa, dhe i takonte pra 27-28.000 zgjedhës për të çuar një deputet. Ndërkohë që PSD-ja vetëm me 35.000 vota nxori 3 nga ata. Pra, jo, do të thotë, po pra, shumë saktë që llogarioj, pra me 4 apo 5 herë pak çojmë tepër. Pa barazi e votës, nuk është demokraci. Kjo është një vjedhje në tavolinë. Dhe patjetër, duhet të rregulluar kjo dhe sigurisht edhe mënyrat e konkurimit. Ne kemi pasur një dakordsi të gjerë politike. Majorancë opozit në 5 qershor, ju e mbani mend, pa të përshëndetur nga Departamenti i Shtetit dhe nga gjithë faktorët ndërkombëtar dhe votuar nga gjithë faktorët politik më relevant të vendit, të gjithë Partia Socialiste, PD-ja dhe LSI-ja në atë kohë, për LSI-ja sot,
dhe ajo marrëveshje është shkelur në mënyrë flagrante, ku e dini qoftë edhe në mënyrën e konkurimit, në përjashtimin e koalicionit, pra imponimin e gjithë rregullave të lojës në mënyrë që Partia Socialiste, pra që ta mbyll me përgjigjen time, të jetë majorancë duke mos pasur 50% votave qytetarëve. Jo, kuptoni, kjo është vjedhje në tavolinë. Dhe këto sigurisht reformat kjo tavolinë duhet t'i adresojë. Në të kundër, është tavolinë do të jetë tavolinë dështuar. Pra është në provë. Në rast se merr vendimet për të cilat sigurojnë demokracinë, që është vota e lirë dhe e barabartë, do të jemi gjithë lumtur dhe sigurisht do jemi edhe shumë gëzuar, sepse do kemi më në fund do mbyllet kapitulli i zgjedhjeve të deformuara, të shitura, të blera dhe edhe të rrëmbyer të avolin. Pra, thashë një herë tjetër, do të kemi një sistem gjetor që jo një forcë politike që nuk fiton majorancën, merr mandatet të avolin, siç ka qenë rasti Partisë Socialiste. Ma qartë. Zoti Vasili, aktivizimi juaj në parlament dhe jo vetëm nuk ka munguar kur, ndërkohë që tani kemi dhe një ritëm tjetër të ish presidentit Ilir Mjata, kreut Partisë Lirisë. Të paktën në këto 2 muaj të fundit, diçka më shumë se 2 muaj. Ndjekim fillimisht një material, një insert me video të publikuara në këto 2 muaj të fundit nga zoti Meta.